Përshëndetje, në lëndën e geografis, sot duhet të realizonim një detyrë përmbledhëse me temë ndotja, llojet të ndotjes, shkaqet, pasojat, veprimtaria e njeriu mbi mjedisin dhe rrugët për minimizimin e ndotjes. Por, ç'është ndotja? Ndotja është futja e ndotësve në mjedisin natyror që shkaktojnë ndryshime të pafavorshme. Ndotja mund të marrë formën e substancave kimike ose energjisë, të tilla si zhurma, nxehtësia ose drita. Dallojmë tre lloj të ndotjes: ndotjen e tokës, ndotjen e atmosferës dhe atë të ujit. Për sa i përket ndotjes së tokës, kemi shkaqe që përkojnë me buqësinë, industrinë, transportin e mbetjet urbane. Tek buqësia, kemi plehrat kimike, pesticidet, herbicidet dhe ndotës shumë të rrezikshëm. Tek industria, ajri është i ndotur, ujrat që dalin nga industria janë mjaft të dëmshme dhe kemi ndotjen biologjike. Tek transporti, gazet e lëshuara në atmosferë nga automjetet automobilistike dhe mbetjet urbane, ku nuk ndahen sipas llojit, hidhen anës rrugëve, në kanale, porrenj apo lumenj. Faktorët që ndikojnë në degradimin e tokave janë erozioni nga rrjedhjet ujore, erozioni nga veprimtaria e erës, stepëzimi dhe shkretimi, ndërhyrja pa kritere njerëzit, zonja e tokës me ndërtime e tjerë. Dallojmë disa tipe të ndotjes së tokës. Tipi kimik, ku ndodhen për shkak të acidifikimit, pra shtimi elementeve acide, alkalizimit, shtimi elementeve bazike, kripëzimit, mbi përqëndrimi i kriprave minerale dhe helmuese. Tipi hidrologjik, mingopja me ujë dhe tharja e tokave. Tipi geomekanik, kur shkatrohet shtresa toksore nga ndërtimet, përdorimi i argjileve, e tjerë. Të gjitha këto ndotje të shkaktuara nga njeriu pasohen me një sër dëmesh, për shkak të krijimit të shumë rrugëve, ndërtesave, e tjerë. Sot hasim në shumë pasoja fatale të shkaktuara: shtimi i mbetjeve, shpullëzimi, shkatrimi i miliona kilometrave katror pyje, zhdukja e shumë specieve në botën bimore dhe shtazore gjithashtu. Por, si mund ta minimizojmë në ndotjen e tokës? Duhet të kujdesemi për tokën, të rregullojmë kushtet ujore, të mbjellim kultura që i përshtaten tipit të tokës, të ruajmë tokën nga ndotja, stepëzimi, shkretimi dhe ndërtimet të dëmshme, të përdorim plehra organike, të rikultivojmë dhe të vëmë në përdorim tokat e dëmtuara, si dhe të merren masa për mbrojtjen e tokës. Kalojmë tek ndotja e atmosferës. Shkaqet apo burimet kryesore të ndotjes së atmosferës janë industria, ku përfshihet industria metalurgjike, kimike, atomike, termocentrale të qymërgurit, dhe dallojmë 3 miliard ton ndotje në vit për shkak të industrive. Djegja e karbureve prej mjeteve të transportit, gazet helmuese nga makinat o gjaqet e shtëpive, plurat e krijuara nga ndërtimet, qytetet dhe qendrat industriale, ku dallojmë në laguna ose gropa. Pasojat e ndotjes së atmosferës: ndotja e ujrave, prishja e cilësisë së prodhimit buqësor, ndikimi në shëndetin e njerëzit, ku dallojmë një sër sëmundjes që shkaktohen nga kjo ndotje, dëmtime në toka buqësore dhe blektorale, shiu acid, si acid sulfurik, dëmton rrugët e frymarrjes të mushkërit, shkakton bimësin të thatë dhe shkatërimin e saj, shpjen acidifikimin e ujrave dhe të tokave, duke i bërë kështu të papërdorshme nga njeriu, shkatëron pajisje teknike e tjerë. Por si pasojë e shtimit të dioksidit të karbonit apo metanit në atmosferë, po shfaqet efekti serë dhe për shkak të tij po rritet temperatura e ajrit në botë. Kjo shoqërohet me disa dukuri si ndodhja e uraganeve në Europë, thatësira në brigjet lindore të Australisë e Indonezisë, rrebeshje shiu në brigjet e Amerikës Jugore apo shkryrja e akullnajave në Antarktidë, dukuri që në këto vende në fakt më parë nuk ekzistonin.
por si mund ta minimizojmë në ndotjen e atmosferë? Për mbrojtjen e atmosferës nga ndotja, masë kryesore është paksimi i lëshimit të ndotjeve në atmosferë. Kjo arrihet duke përdorur lëndë djegëse, pajisje e teknologji që lëshojnë sa më pak ndotje. Në fabrika të përdoren filtra që nuk lejojnë që në atmosferë të kalojnë pluhurat e lëndët e tjera ndotëse, si dhe të rriten sipërfaqet e gjelbëruara. Për sa i përket ndotjes së ujrave, shkaqet kryesore janë lëndët helmuese, lëndët organike, shkarkimet bujqësore, industriale, urbane dhe ushtarake, përzierja ujit të pishëm me ujrat e zeza dhe plastika si një faktor kryesor i kësaj ndotjeje. Pasojat e ndotjes së ujit janë: ndotja e ujit në fakt sjell paksimin e sasisë së tij në përdorim, dëmton shëndetin e individit, dëmton tokat e sjell pasoja edhe për botën bimore e shtazore. Por ne mund të minimizojmë ndotjen e ujit duke marrë disa masa. Duhet të ndjekim të dyjtat metoda si për ndotjen e atmosferës. Përdoren mënyra për pastrimin e ujit nga ndotja: pastrimi mekanik me filtra, pastrimi kimik ku largohen lidhjet organike e tjerë. Veprimtaria e njerëzit mbi mjedisin. Me ose pa vetdije, për interesat tona vetjake, ne njerëzit kemi shkaktuar shumë ndotje në tokë, ajër apo dhe ujë, duke sjell shkatërimin e natyrës dhe të ardhmes së njerëzimit. Me veprime të pamenduara, dita ditës po shruajmë planetin. Por nuk është kur vonë për të reflektuar, edhe nëse deri tani kemi vetëm dëmtime të shkaktuara në tokë, e ardhmja mund të ndryshojë gjithçka. Ne mund të bëjmë më të mirë dhe planeti ynë mund të shpëtojë. Nëse vërtet bëhemi të ndërgjegjshëm për veprimet tona, një e ardhme e sigurt dhe plot buzëqeshje na pret, sepse ne mund ta shpëtojmë tokën.